nga ta pacientët të cilët janë hospitalizuar po janë bëhen të mirë dhe kanë nevojë përsëri për vëzhgim dhe asistencë mjekësore dhe transferohen pikërisht pranë kësaj strukture të cilët shumë shpejt fillon puna për organizimin e saj. Kjo është pjesë e skenarit 4, pasi në skenarin e parë, të dytë, të tretë janë strukture të tjera në spitalet tona, ndërsa kjo do të shërbejë si një spital karantin me një organizim të asistencës bazë mjekësore. Së bashku me ekipin e mjekëve kemi vendosur të organizim të ri brenda kësaj strukture, cila ka shërbyer si një strukturë rezidenciale. Të tashmë çështja e riabilitimit. Çdo dhomë ka tualetin e saj, pra edhe aty do të adaptohet konkretisht. Por ata të smur, apo ata po themi në fazë shërimi, të smur në fazë shërimi, që kërkojnë një asistencë bazë mjekësore. Rreth 100 shtretër do të jenë. Kjo është një dhomë, no? Mirë, shumë mirë, është, po, është në kushte që mund të adaptohet shpejt për një strukturë po themi rezidenciale, dhe të ofroj shërbime bazë, kemi menduar që çdo kat të ketë një strukturë infermerie, një farmaci, një depozitim të po themi vendosje të depozitimit të këtyre mbetjeve spitalore për pjesën e organizimit pra spitalor. Do të kemi një imazhori bazë, një laborator bazë, kryesisht do të kemi një X-ray apo radiografi të lëvizshme, gjithashtu edhe një laborator që të mundet të mbaton parametrat, dhe sigurisht që do të kemi nevojë për asistencë të specializuar, spitali është afër, por imazhori bazë. Ndërkohë që do të bëhen edhe instalime të oksigjenit, në doma të përcaktuara, në gjithë se është një spital që kemi karantin për ata të cilët janë në fazë shërimi, nuk kërkon ato specializimin apo strukturën e specializuar në një spital me ekip, por do të ketë gjithë asistencën e nevojshme për ata të smurë të cilët janë në fazën pra të shërimit. A do e ministrës? Më pas, është një strukturë shumë, na lehtëson shumë, sepse ka edhe vetën e parkimit, plus pastaj
gjithë struktura tjetër mund të jetë në një fazë të dytë zhvillimi, si strukturë spitalore, por edhe që mund të shërbej nesër për didaktikën, pra për universitetin, për të lehtësuar në kapacitetet e tij. Kjo është një kampus tipik që mund të përshtatet edhe në plan afatgjat, pra jo vetëm në këtë plan afatshkurtër ku emergjenca na kërkon që të ndërmarrim pikërisht këto hapa të shpejtë. Tani gjithë çështja është për sa kohë do avëm në funksion. Ne sot ju kryeministër merrni vendimin për ta marrë në dispozicion dhe për të filluar procedurat. Menjëherë fillojmë me godinën e parë, sigurisht kjo kërkon edhe një plan. Vendimin e morëm për ta zbardhim. Po, do ta zbardhim. Kjo flas për zbardhjen sepse kjo nis pastaj procedurat ligjore dhe brenda ashtu siç e tham dje, një afat 20 ditor, neve do të fillojmë punën. Ky është skenari i katërt, pra ne kemi mundësi sot në kapacitetet tona të përballojmë një muaj pra sipas atyre progresionit që kemi bërë. Por sa më shpejt jetë mundur dhe do të fillojmë sepse ka një ide është për 30 ditë ta bëjmë spital. 30 ditë. Procedura lejon brenda 15 ditëve me gjithë ankesën, që nga dita e sotme. Fondi është kryeminist. Tani procedura dhe procedura ta studiojmë se mund ta bëjmë më të shpejt se kur jemi në lufa, kemi në kushte ankesash edhe në kushte tenderash, por sido qoftë ne sfidën e kemi 30 ditë me këtë të bëjmë. Në qoftë ne këtë për 30 ditë të bëjmë spital, dhe kemi mundësi që të fillojmë me një herë letësimin për çdo eventualitet. Domethënë nuk kemi pse mbajmë në spitalin e vijës parë atje njerëz cilët janë në kushte të lehtësuar shëndetësore. Me një herë i spostojmë këtu. Dhe aty kemi një situatë që dhe psikologikisht i relaksion dhe mjekët edhe infermierët e dinë që si jemi për para një u bubuje edhe ne nuk duhet të lejmë në asim nërët në ndodhin ato katastrofat që ju ka ndodhë tjere që janë shumë të fort shumë në dhejnë se ne, po që nuk i morë masët në kohë. Doktor, më falë, së të dhash dorën, po ti ma ka dhënë të porosi, dorën a fërë.